Fizikisht e shënuar fitore me rezultat 3-0 në Mitrovicë javën e kaluar duke mposhtur Trepsën 89 dhe tani psoi humbjes së vendos me rezultat 0-3 nga Kosova e Vushtrisë. 45 minutat e parë të ndeshjes u përshkuan me lojë të dobët dhe asnjëri prej ekipeve nuk përpiqej shumë që të shënonte apo të rrezikonte portën kundërshtare. Kurse në pjesën e dytë, loja e hyzit ishte e tillë që i mundsoi Kosovës 3 gola dhe 3 pikë. Në minutën e 52 shënoi Labinot Osmani. Tet minuta më vonë shënoi edhe Mehmeti. Kurse në minutën e 88 Osmani shënoi edhe golin e tij të dytë në ndeshje dhe Kosova u zgjet në pozitën e katërt në tabelë.